Bojkotin gjithditor e shëndruan në heqje të minutave në orë. Mësimdhënësit e shkollës Hasan Prishtina hoqëndor nga greva e plot, e mësimit i u rikthyen me orar të reduktuar. Pam se matutje nuk po bëhet diçka në zgjidhje mes atyne dy palve, na ishëm pala e tretë edhe murëm vendimin ta fillojmë më së humbu ma shumë se pam që është e tepër. Me gjithë se shkurt, prindrit janë të lumtur që po i rikthejnë fëmijët në shkollë. Fëmijët pa tjetër më kthyn shkolla, e orari e që shbohet me mrini, marveshje e shkon diçka tjetër. Pas kësaj i presin që të kthejnë në orarin e zakonshëm. Prej muaj tjetër, fillimit muaj tjetër, që me fillu procesin mësimor tamam që shka qenë edhe më kthy normalitetit edhe fëmijët edhe na. Fillimit të mësimit i u gëzuan edhe të vegjlit. Se do shumë klase. E edhe nga shtëpit u munduan të mësojnë. Më shtru pa në televizor dhe kom qënë telefonu në atë të sojan. Vendimi për ndryshim të masës sindikale u marë pas një votimi mes mësimdhënësve të kësaj shkolle.